Jeste ga. Gati, Sherben Mojdini. Zero person of the year. Par. Some of the to that. Game Ekibi Guga. 0 0 Best Thank you.
15-0. Gati. Yeah.
total 30 barras. Duzet, 3-10. Game 2 me 3 për të shërbyer ekipi Guga. Barth.
Me 3 shërben ekipi Rafa. Game 4 me 3 kryeson ekipi Rafa, shërben ekipi Guga. Okay. 3 years.
0, 0. Okay. Katër shërben ekipi Rafa. Shërbimi par. Out 15-0. Kryeson ekipi Rafa, shërben ekipi Guga. Thank you.
15-0. Game 6-5, kryeson ekipi Rafa, shërben ekipi Guga. Game, just tie break. Guga.
2-0 Guga. Dümeni Guga. Düğmedü. Metre. Metre Guga. Pace, MacArthur, Guga. Josh, MacArthur, Guga. Start, cut.
4, 1-0 me sete, Guga. Ndrojnë pushat, shërben ekipi Rafa. Noeli dhe Gjergjit, lutem. Ja, edhe Noeli. Jo Noeli i vogël, Noeli i madh. Pastroni si pushën, lutem. Falderit i vogli. Thank you.
0. Zero, Mesete, Megame, Serben, Ekipi, Rafa. Thank you.
Para o próximo dia. Best Péssimo dia. Péssimo dia de bar. Top
30. Gjuzet Barash. Me 1 kryson ekipi Rafa, shërben ekipi Buga. Gracias.
pas. Thank you.
40. Game 5-2 shërben ekipi Rafa. Game ekipi Guga 3-5 shërben ekipi Guga. Thank you.
16-20. Super tie break.
Dimitar. Tre Guga. Estre Guga. Ju lutem spektatorët, një sekundë. Ju lutem vetëm pak qetësi se është super tie breaku përfundon. Gat. Yo,
e keq, mos mund ta shoh si do qoftë. 6-4 Guga. Gjash, dhe kusha. Martinit, ausë shionit.
ndoshta Po kjo të rëshki divize, a shërbim i parë, nuk është ajo, jo. Po së shë ajo, së shë e shenja, jo. Jo, nuk është ajo, shërbim i parë. Nuk është ajo shenja, ma. Nuk është ajo shenja, jo. Bye.